shtator dhe nëntëtor të mundsonim që Kuvendi i Shqipërisë të miratonte një paketë për të legjitimuar çdo të zgjedhur apo funksionar publik në funksion të adresimit të çështjes së verifikimit të rekordeve kriminale për këto. Projekt ligji i miratuar në qeveri, por dhe një projekt i propozuar nga ana e opozitës, duhen parë, duhen shqyrtuar, sepse në tërsi ka shumë çështje që na bashkojnë. Ka disa çështje të cilat unë përsëri mendoj që janë thjesht disa artifica të cilat nuk prekin thelbin e projekt ligjit.